Szkoda Etije z Vatrajona, milieniu mi trete kanja vizion, usa je to jede mësoj, për të podash... Në vazhden e punës dhe aktiviteteve në shkollën ton, u zhvillua edhe raundi i dyti projekteve. Për vitin shkollor, 2010-2011, java e projekteve është e veçantë. Për këtë herë, atë e bëri më të veçantë ideja e këshillit të nxënësve, në bashkëpunim me mësimdhënësit, të cilët përzgjodhën si temë të përgjithshme ndërtimi dhe funksionimi i Kosovës si shtet, me pyetjen bazë, si do të jetë Kosova pas 20 vjetësh. Edhe pse një temë e gjerë dhe sfiduese, nxënësit të ndarë në grupe dhe gjenerata, pas saktimit të objektivave dhe qëllimeve nga mësimdhënësit dhe varësisht nga tema brenda projektit të zgjedhur, i urrekën punës një javore. Përveç hulumtimit të materialeve për secilën fush jetësore, produkteve të nxjera në klasë, nxënësit vizituan institucione të ndryshme, duke anketuar dhe pyetur përfaqësues të këtyre institucioneve, por edhe qytetar për gjendjen e tanishme në Kosovë, si dhe të ardhmen e saj. Në fund të javës, nxënësit arritën të formësojnë gjykimet e tyre për gjendjen aktuale, në cilën ndodhet shteti i Kosovës, si dhe të japin mendime të ndryshme se si do të jetë shteti ynë pas 20 vjetësh. Një grup i nxënësve me vullnetin dhe dëshirën e pashoq përcollën gjithë ecurinë e punës së projekteve. Ata, edhe pse nuk i kishin mundësitë që të bënin një punë të mirëfillt profesionale për shkak të mungesës së kamerave, me aparatet e tyre dhe të shkollës dhe me syrin e tyre kritik, u munduan që të pasqyrojnë gjithë mundin dhe punën e nxënësve, të cilën kemi kënaqësinë t'ua prezantojmë përmes dokumentarit të titulluar E ardhmja e Kosovës në sytë e nxënësve. Take only what you need.
qitur që shkollat të jenë në shumë e gjelbërim, të të kenë shumë fushat të ndryshme, në katën e dytë të jenë qendra të fundit gjelbërore, dhe në katën e tretë të jenë qendra me kompjuter, biblioteka edhe teatri. Më sigura dhe më së nxënja janë një pjesë të rëndësishme, shumë të rëndësishme të arsimit, dhe kemi parë që në Kosovë këto ka njësa vandezi dhe kemi bërë njësa sugjerime të cilat do t'i plëtsojnë këtu. Ne më dojmë se në metodat e më së nxënëve të arme, do t'i implementojnë të si të ndryshme të arsime mendore, inteligencës dhe logikës, të cilat do t'i kryojnë metoda sa më adekuate të mësim të. Kemi konsultuar disa nga sistemet më të përkryera në botë, si që është ai finlandez, dhe që nga kam ndihmuar, nga ka shërbyer si modele për arsimin e së armëve.